Demokratike, diskutoj me shqetësim shumë të madh zhvillimet e fundit politike dhe sidomos në kampin e drejtësisë. Vendimi kriminal për mbajtjen në arrest shtëpie të Sali Berishës për kryesinë e Partisë Demokratike dhe për Partinë Demokratike është fundi i shtetit ligjor, është fundi i sundimit ligjit dhe është rikthimi i një diktature ku maliqi vendos dhe jo ligji. Sali Berisha e theksoi dhe e përsëris, është kryetari i Partisë Demokratike dhe i opozitës shqiptare dhe nuk përfaqëson thjesht qytetarin Sali Berisha, ai përfaqëson vullnetin e popullit opozitar dhe vendimi i apelit, i gjykatës apelit të drejtësisë së re politike është vendim kriminal për të burgosur opozitën dhe për ta azgjësuar atë. Situata është edhe më e rëndë dhe kryesia mori në shqyrtim edhe situatën në parlament. Vendimet për të përjashtuar dhe për të shpallur armiq deputetet e opozitës, të cilët të paktën në mbledhjen e fundit demonstruan në takimin në seancën e fundit demonstruan në mënyrë krejtësisht brenda rregullores me pankarta tregon që këtu regjimi ka një vullnet për të azgjësuar çdo gjë, çdo forcë, çdo aktor politik apo jo që është kundërshtar dhe nuk bie dakord të hy në kthetrat e tij. Edi Rama përfundimisht po hedh hapat më të rrezikshëm të instalimit të një neodiktature, të asgjësimit të pluralizmit, duke shkelmuar opozitën, duke i mohuar të drejtat e saj dhe duke tentuar ta asgjësoj. Partia Demokratike është e vendosur të qëndroj përballë dhe kjo kryesi e saj diskutoi format, mënyrat e diversifikimit të aksionit ton për ta përshkallëzuar atë, për të ecur drejt mosbindjes civile si e vetmja formë për të shliruar Shqipërinë nga ky oktapod i rrezikshëm dhe për të ringjallur përsëri shpresën se në Shqipëri mund të ketë demokraci dhe liri. Pastaj u diskutuan edhe çështje të tjera organizative. Sigurisht zyra e organizimit do të forcohet me 4 koordinator organizativ. Zoti Këlliçi do të jetë drejtuesi politik i Tiranës dhe vendime të tjera organizative. Keni vendosur në datën e mbajtjes së një proteste kombëtare sotin e kësaj? Këtu do të jemi dhe do të vim edhe tek ajo ditë. Ne tani kemi një vend ku ne edhe protestojmë, po ku edhe kemi transferuar parlamentin e shqiptarëve dhe ajo është rruga e shpresës. Pastaj u diskutua edhe format e përshkallëzimit që do të zbresim në të gjitha degët e Shqipërisë dhe do të ketë protesta dhe mosbindje civile në të gjitha qarqet, në çdo rrugë, në çdo rrugëse të vendit. Zotë Noka, u diskutua çështja e bashkimit me deputetët e tjerë dhe a do të ketë një mbledhje të përbashkët të deputetëve gjatë kësaj jave, pasi është javë e gjelbër për të diskutuar dhe ato 19 përjashtime të cilat u miratuan ditën e djeshme nga Komisioni Etikës, pra si po shkon procesi i bashkimit me deputetët që ndjekin zotin Bardhë. Kukuvajkat e regjimit, pse një zonjë që donte të shkatronte aksionin opozitar u kritikua nga kolegët e saj, ngritën një tymnaj të madhe sikur gratë po dhunohen. Pse ajo zonjë u keq përdor? Ndërsa ne kemi parë dje dhe sot propozim dhe vendim për të dhunuar të gjitha zonjat deputetit Partisë Demokratike, të cilat në mënyrë më civile dhe më qytetare me pankarta në duar protestuan kundër shkeljes së kushtetutës, pretenduan kundër mohimit të drejtave të opozitës dhe kundër dhunimit
të fjalës së lirë dhe të deputetëve në parlament. Pse protestuan? Të zonja sot po shpallën armike nga linda e parlamentit dhe shoqjet e saj. E kuptoni ku është demokracia? Pra, e keq përdorën një grua dhe ngritën, keq përdorën një deputete dhe ngritën një tymnaj të madhe. Ndërkohë dhunohen, po nga linda dhe nga ato që e keq përdorën, dhunohen zonjat e parlamentit, deputete, pse protestojnë në mënyrë civile dhe qytetare. Ja, ky është bashkimi bashkimi tërësor, ose fuzioni i plot i deputetve të grupit parlamentar në Partinë Demokratike, ka marrë prej kohësh bekimin e kryesisë Partisë Demokratike. Kjo është një kërkesë e kahershme e çdo demokrati në bazë dhe sigurisht kryesia i ka hapur rrugë dhe ka dhënë bekim për këtë. Çështje ditësh do të merrni edhe lajmin e këtij bashkimi tërësor dhe këtij fuzioni tërësor në Partinë Demokratike të deputetëve. Zoti Noka, edhe një pyetje sa i përket organizimit. Katër koordinatorët që vendosën sot, si janë ndarë në zonat në Shqipërisë? Përveç se Benit Kulliçi që është Benit Kulliçi nuk është koordinator, është drejtues politik i Tiranës. Katër koordinatorët janë ndihmës në zyrën në punën organizative, në çështën organizative të partisë. Pra, ata ndihmojnë kryetarin, ndihmojnë sekretarin e përgjithshëm dhe zyrën e organizimit për çështjet organizative të Partisë Demokratike. Kryesia i miratoi propozimin e kryetarit dhe ata që nesër do të fillojnë punën. Partia ka nevojë për të fuqizuar, për të organizuar, partia do ristrukturohet, do ringrihet dhe do të përballet me këtë regjim. Zoti Noka, sa i përket mosbindjes civile në parlament, a keni patur diskutime dhe me partitë aleate, si për shembull Partia e Lirisë, për përshkallëzimin e protestës brenda parlamentit? Kolegët e Partisë Lirisë janë pjesë e jona në këtë përballje kudo, jo vetëm në parlament. Dhe ju e keni parë. Ne jemi në bisedime me gjitha aleatët, siç edhe e dini dhe është bërë publike, që të krijojmë një federat, front apo çfarë do lloj emri do t'i vendosim në fund, është opozitare. Është projektuar ose është ideuar një mini platformë, të cilën jemi duke e diskutuar dhe shpresoj shumë shpejt që ta konkretizojmë. Pra, shumë shpejt Partia Demokratike e Bashkuar totalisht përballë regjimit, shumë shpejt Fronti Opozitar apo Federata Opozitare apo Konfederata, si doni mund ta quajmë, përballë këtij regjimi. Të gjithë me një qëllim: gjunjëzimin e këtij regjimi për të siguruar vendit zgjedhjet lira, për të siguruar shqiptarëve votën e lirë, të vjedhur, të dhunuar dhe të rrëmbyer prej kaq vitesh nga Edi Rama dhe klika e tij. Faleminderit.